Shem që kemi një qeverisje tërësisht eklektike, jashtëzakonisht të korruptuar, dhe të gjitha raportet tregojnë për një nivel të shfrenuar korrupsioni në qeverisje. Kemi një qeverisje e cila nuk ka arritur të realizoj asnjë parametër, si në pikpamje të sundimit të ligjit, në pikpamje të demokratizimit, në pikpamje të zhvillimit ekonomik të vendit e kështu me radhë. Pra, në qoftë se do të shifnim bilancin e në totalitetin e vetë të qeverisjes, ky është një bilanc negativ. Po, ajo që unë mund ta shoh më me profesionalizëm, është bilanci në politikën e jashtme. Dhe këtu besoj që duhet ta shohim në disa nivele. Ka një nivel, le të themi global, ku Shqipëria ka patur disa suksese, ka qenë antare e Këshillit të Sigurimit, pas një periudhe të drejtimit të OSBE-s, ka pritur një summit jashtëzakonisht të rëndësishëm, siç ishte summiti i Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor në Tiranë, dhe në këtë pikpamje kemi par një, le të themi një lloj aktiviteti të ngjeshur diplomatik të Shqipërisë. Por ne duhet i vlerësojmë në bazë të rezultateve, jo në bazë të formës, le të themi. Dhe në pikpamje të rezultateve, e gjithë kjo mbështetje në dukje për Shqipërinë nuk reflektohet në të mira konkrete mbi Shqipërinë ose mbi shqiptarët në rajon. Dhe si që mbyllëm në para se të vinim të reklama, Shqipëria ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht negativ në pozicionin negociues të Kosovës në raport me Serbinë, duke iniciuar nismën Ballkani i hapur.